Mirë, mbas këshillave ushqimore... Po, folëm për trupin. Folëm për trupin, tani do flasim qik për shpirtin. Tani për shpirtin. Po, me ca shpirtra që kemi në studio. Ore, Klodi, ku është Klodi? Se tha do vi. Klodi jore. Klodi Jogisti, ku është Klodi? Klodi jon? Unë se nisë emisionin pa Klodin në botë. Që thuare, pa shikoj. Po, zhullë emisionin. Klodi! Baba Klodi! Baba Klodi! Më mërthy në rrugët më lënë. Qa dhurata ke për ne, tha për prag festash. Duam energji. Ashtu, po t'i jepi njëna këto kolla që kemi këtu. Ora kam kollën time. Mirë në rregull. Ore, qa dhurate në ke sjell? Shpirtërore. Busqeshjen time, ja. Sa i Që dhumë? Edhe nga po vi? Nga po vjen? A i po vjen a Kosovë, ishte në Kosovë, erdi live sot vetëm për që në emision. Ka vajt ka quar gëzime andejnë a Kosova, erdi dhe këtu tani. Qëfar bërë atje? Yoga, se ata unë bytën dhe nga smoku. Po ka nevoj edhe ata të shkret hapen. Ka nevoj shumë, po. Se këshin gjurat e videon që pse jetojnë femrat më shumë, me këm për pjetet hapura, dhe tani ka filluar të kërkojnë në atë videon të Ti ndër ata panelistët që jem më komod se askush tjetër. Ke dy zonja yje dhe një super zonjë në kra. Në krah të zemrës, ma. Ki kujdes në Albana Ruqi, mike dashur e studios Bardazie, ëngri virozën direkt, erdi prap në studion ton. Viroz dashurie. Viroz dashurie ishte e vërtet. Sot i Rajan Kula, një yll i vërtet, mike dashur e vjetër e emisionit Bardazi, Klodian Murati që bëhet si që bëjnë ata jogistët, mund të marri 400 forma, po të doj. Po i shkon shumë kjo rol, me po i shkon. Ndër babagjyshet më të palestruar, s'kam parë babagjysh ka që palestruar. Dhe kush rikthehet në studion e Bardazi pas një mungese shumë të gjatë? Valbona. Vetë Valbona Pelushi e mrekullueshme, faleminderit që jeni me ne. Në këtë ditë të bukur që është pas... Tani, tema është sa shumë e gënjejmë ne veten, shpirtin. Si e gënjëm vitin që shkoj dhe sa shumë do t'a gënjëm këtë vit në vetë-veten? Sotira, kush ishte gënjeshtra më e madhe që i the vetes vitin e shkuar? Shiko, me thënë drejtën, unë i kam thënë vetes ti me këtë mendoj gjithmonë, që i kam thënë vetes ti me aq shumë gënjeshtra. Ti, e pas ke rrejt, e pas ke shujt vetë-vetën. Kam gënjur aq shumë që tani këtë vit mendova do t'a kthej. Nuk do gënjej se nuk po më del asnjë gjë nga ato që kam planifikuar. Kështu që do mendoj që këtë vit thjesht do mendoj. Jo se njerëzit e mendojnë gënjeshtrën vetëm kur a thua të tjerëve, harojnë që a thua dhe vetes të njerëz. Tani to ishin të bardha apo të zeza njerëz, se je vesh kështu. Jo, jam vesh me të zeza, por gjithmonë mendimet janë të bardha. Hajde, slogani i ri bardhazis pa. Është veshur bukur gënjeshtra, tani më quhet manifestim. Po, ajo, po, rikaminat ato. Klodi ka qef ato. Ja, kush është? Manifestimi i ideve. Që mund shikoj veten si milioner. Mantra om. Po tani, mendoj që duhet jetë brënda një farë kornize, sepse nuk mund të shkoj përtej, se pas kthej në iluzione edhe aty është problemi që ndjehet si gënjeshtër ndaj vetes. Po më gjithë ato kemi nevojë për ca premtime. Pse na duhet Valbon ta gënjejmë veten? Pse? Tashi, unë më tepër do t'a kap në një plan tjetër që dashi pa dashje ne kemi dhe qik kulturë kombëtare këtë pjesë e gënjeshtë. Mashtrimin, Rrejnë. Nuk e di pse, po ne përballemi me të vërtetën që ka një problem shumë i madh. Si duket duhet një proces shumë i gjatë në kohë. Nuk hahet e vërteta, mulla. Nuk e dashkemi, pra s'na pëlqen fare. Mish krudo. Po edhe përfundim të vërteta do hamne. Unë nuk e besoj që Klodi gënjen. Nuk e di pse, po nuk e besoj. Dëgjo, në fakt... Sa e ke rrejt veten këtë vit? Këtë vit nuk arrita të realizoj një gjë. Nuk është se e theme gënjeva vetën, por, do më thënë, nuk po e them edhe këtu në publik, sepse një nga gjërat që them jemi bërë këshune të paparë, sa thot njeri diçka e kopjoj tjetri e bëri nesër. Edhe unë them driqë hëngër po... Kjo quhet majmunlik, e kupton? Majmunlik, ma, po kështu doja të nëzirën, po sa e papari edhe ti e ka banane naje. Nga majmuni vim dhe e dim originën. E ti thua, po pse majmuni ngeli majmun, njeri o tani, nuk po bëhet i qik njeri, po ngeli po majmun. Dhe i premtova vetes në fillimin që këtë vit do realizoja diçka, ta heq këtë tani baba gjë. Iqe zemra, iqe. Vetëm kapuqin mos e iq se duke shumë bukur. Ashtu, ha? Për zote, të pëlqen, do më pëlqen shumë. Po ta prish shumë duke si ato kamurristat. Jo, është, kamurristat e dashuris, po. Edhe,
I pa ta premtuar vetes që... Ku e në Kosovë e ble vetës? Se kështu, si meti në Kosovë. Nuk mund ta them kush ma ka dhënë. Ja ka dhuruar dikush, e kuptuam. Çdo gjë, unë nëse jam veshur, do të thotë se mi kam blerë, se për ndryshe do rria pa këto. Po, e di. Që njës molla në fytë ati që e hëngri më. Ne kemi thënë ato. Dhe, po jo më, apash, digjo, nuk e keni vënë reju kur futeni në dush, për shumë që heqim ropët e gjitha qaloj energjia të vjen? Dhe shko të dush mjetet energjia. Po jo, po kur vetëm dush, saj pastaj, po dhe pa u futur atje. Ja i ftoti, po. Edhe kështu që, pra, dhe i pa ta premtuar vetes që si vjetë do bëja diçka që do t'i shërbente të tërë shqiptarve, jo vetëm këtu. Kudo që ndodhe. Kudo që ndodheshin. Tani e paske rejt edhe paske rejt, aj që rëndshëm veten? Jo. Arsyeja përse nuk u realizua, mbase mund t'ishin gjëra, do më thënë, justifikime, por që u thy një radhe një gjë, pastaj u thy një telefon, pastaj u thy një... Pra, mjetet të punës që e bën, që mos të realizohej. Po thëmë, gjdo gjë ndodhë për një arsye. Tema janë dhe justifikimet. Do thënë, e hëngri telefoni. Po, nga telefoni e hëngri mikrofoni, nga mikrofoni e hëngri tripodi, po të si përfundim premtimi sumbaj. Pra, Sotira e vendosi që këtë vit nuk do t'a gënjej veten. Unë mendoj që, ose mendoj kështu që ka ardhur momenti, se çdo njeri mendoj që ka momentin e vet. Unë e kam kërkuar veten, kam manifestuar gjithkohës dhe tani po pres që të më kthehen të gjitha që ka menduar, dhe tani do ri, do pres. Se hangre dhe ti këtë tikun e manifestimit? Jo, e kisha... Ka në kripto më... Nuk ka kemë bërë dhe këto në përshubim, por që unë mendoj... Po dëgjo, e bura është ajo e beson. Po unë e besoj, unë kam arritur në një fazë që unë e besoj që do më ndodhi vetëm gjërat mira. Dhe unë të uroj dhe kjo do ndodhi. Dhe kjo do ndodhi, po të paktën më çoj një mesazh. Jo, të mirat, më fal, të mirat, po nuk ndanve të tjerët, nuk shijohen vetëm të mirat. Kështu që kam arritur në pikën që them çfarë është për të bërë do bëhet, se cili ka fatin e vet. Po kjo është ti nënshtrohesh vullnetit të Zotit. Mirë më goca, problemi më i madh që kanë gocat në vitin që mbyllet dhe vitin që po vjen është se s'po gjejnë burra moj. A e keni rreth veten me këtë gënjeshtër ju? Shiko, ky është problem aq i madh sa unë nuk po e mendoj më. Moj Sotira, moj po ku kanë ikur burrat moj? I hëngri babagjyshja, kush i hëngri shtriga? Unë kanë ikur burrat moj. Ornela vjen vetë vajza. Jo, princi, unë mendoj që princi imi kaltër ka rënë nga kali, do më thonë, edhe... Po pret që ti regullosh këmën. Mos i është thyër këmba vlase. Mos ka rënë dhe kali, nuk e di qa po ndodhë, do më thonë, po... Unë nuk mendoj në fakt që gënjem aq shumë, sa mendoj që është një pik e vitit edhe e jetës së njeriut, po vit pas viti është një moment mjaft i shenjtë për secilin prej nesh, ku përpos së reflektimit se çfarë ndodhi gjatë gjithë vitit, ne kemi nevojë për një motiv të shtuar për të marrë hapa dhe vendime. Njeriu nga natyra, të paktën janë ata që kanë iniciativat mëdha personale. Ka nevojë gjithmonë që të udhëhiqet nga diçka edhe të ndjej një detyrim qoftë edhe moral vetes. Edhe detyrimin do t'ja ndjej nëse bën një farë premtimi. Po pas nëse i mban ose jo është çështje tjetër, se sa beson. Po mendoj që problemi është të bësh të kesh ide të mëdha dhe shumë të mëdha dhe duke ditur shumë të jesh shumë larg realizimit dhe jo, po si ishte 2025 si vit kështu? Ishte vit që përmbushi i shkëlqyer, po ishte vit që përgjithsisht edhe doli. A ishte vit që përmbushi përgjithsisht shumë nga ëndrat e shqiptarëve se nëse përmbushje do të quajmë dhe emigracionin në Valbona nuk beson të horoskopët. Ha, Valbon. Jo, nuk besoj kë horoskopin, me që ma bëri për Jo, nuk po pyesim për horoskopin, po flasim përgjithsisht si vit 2025, do më thënë. Për ty ishte i mirë? Relativisht i mirë, sepse gjithmonë varet se qarë konsiderojmë më të rëndën ose më të keqen. Po që relativisht i mirë dhe mirë është si që po e diskutonim dhe gjithë du që për shdo person është shumë mirë një reflektim i brëndshëm. Ja, t'ju bëj një pyetje shkencore, ti ngacmojnë që këta. Keni kursuar në i lek të vit për shumë? Nuk kemi ardhur për financat, njerë në për ëndrat të gënjim. Nëse do të gënjim, ne do themi po. As një sa shuto. Keni bërë lekët rushe kumbla. Rëndësi ka që jemi mirë, pastaj lekët... Dhe më thonë pas ka qënë dhe viti kredive. Dëgjo, leku është bërë për të prishur.
për të prishur. Nëse leku hynë në portofol, aty ka vëndin, po të hyrin në mëndje pastaj, o, pa Ornella, leku në mëndje. Kurse mua më ka ndodhë këshu në 2025. Mua më ka hyrë në mëndje, po së gjë e keqe. Ashtu, Po. Jo, nuk është gjë e keqe. Unë dua që leku të më rri në portofol. Se pastaj, po të pash ty si këshu super bjonde, të shikoj them, qa mund t'i marrë kësaj? Kurse nuk të shikoj portofolin, unë të shikoj si shpirt, qa ke, do më thënë si je, sa e ëmbël je, do më thënë kjo ka vlerë. O Klodi, nuk e ke vënë redi që brenda portofolit tënë është një person që ti esh lekët? Nuk e ke vënë re që duke sikur ti vjedhin lekët në portofolit? Edhe produktet kështu ishë? Po Klodit nuk i ndodhin këto gjëra, se Klodi është shumë spiritual. Besoj që jam me njëri portofolit. Unë nuk të shoh si lek. Po t'i që kish bësh yoga tek unë ti, normal që do paguash. Por ama, dua të them këtë që ajo çka ti jep si monedh, për mua nuk ka vlerë. Në krahasim me atë çka unë do jap që të ndryshoj ty fizikisht dhe mëndërisht. Urimet që unë marr nga njerëzit kanë më shumë vlerë se ajo kartë monedhë që më japin. Se nuk jeton dhe ti me urime tani shkrutem. Jo, dëgjoj. Nuk po them që unë... Klodi e ka sa më shumë urime merë, aq më shumë të ardhura ka. Realisht, po them këtë. Jo, Klodi thot, si infermierët, mi vini të gjepi. Prek, normal që i prek. Por që, se cili ka ato qëllimin e ti në jetë apo këtë di unë. Por, realisht, nëse unë në telefonin tim kam mesaje nga moshat të ndryshme, nga njerëz të ndryshme, që më dërgojnë mesaje, do më thënë që mbasi mbaroj një... pa më dërguar mesaje. Por në fund të një seance joge, ndihem më i përmbushur, se sa kur mbaron, më jep atë pages, edhe mund tiki pa... Po mira, ajo dashuria që ti ke për profesionin, ka rastisur e tillë që është e mirë në të ardhmën. Jo, vjen një pik, unë jam me Klodin, vjen një pik që nuk të përmbushin ma as lekët. Po mirë, pse si bëni bamirësi ato lekët pasaj, me që super që kanë lekët jo. Dijo, kush thatu që nuk bëjmë? Unë nuk mendoj. U di se the. Si? Se po ta kishe thënë? Po pse? Se ju besoni ke këto bamirësit që bëjnë sidomos në fund viti? Jo. Se ti mendon se vërtet ato lekë shkojnë ka ata njerëzit nevojë? Nuk e di. Unë kur flas për bamirësi... Nuk e di tani. Jo, më dëgjoj një sekond. Kur flas për bamirësi, flas për shembull ana ime që vete për shembull bëj yoga falas në për shtëpive të fëmijëve. Vete i bëj për shembull yoga falas tek moshat e treta që janë pensionistët. Pra, këtë kam mundësiun të bëj. Kjo është bamirësia ime. A kupton? Domethënë pasaj, nëse do kisha mundësin... Bamirësia. Por pjesën që vjen një pik që përmbushësh ose jo, kjo është totalisht individuale. Si individuale? Personalisht? Vazhdo. është individuali dhe pak me moshën, kështu që e kupton me moshën bëhen edhe më të pangopur, duke qenë se jeta ndoshta i ka strapacuar dhe i ka lodhur shumë edhe çdo vit që kalon nëse nuk po flasim për ata lloj njerëzish, po flasim për njerëzit që janë të përmbushur me veten, pak njerëz të përmbushur me veten, që do të mjaftoj patjetër që ka njerëz që janë të përmbushur me veten, kur arrin një farmoshe, kur ke kaluar disa gjëra në jetë, patjetër dhe kupton që kënaqësia që ti ke në jetë është njerëzit që të thalin dashuri, dashuria që merr për ditë, respekti që merr nga njerëzit, ndonjëherë të vlen shumë më shumë se ato lekë apo të ardhura. Patjetër, po flasim për njerëz që kanë dhënë shumë në jetë dhe nuk flasim vetëm për gjëra materiale, më beso. Arrin një pikë që nuk ka më vlerë të t'japin në marrëdhënie pune, në çfarë do lloj marrëdhënie, ti mund të marrësh lekë sa të duash, por nuk je i plotësuar shpirtërisht, ato lekë nuk kanë vlerë. Tani, nata e vitit 3 është edhe një natë shumë e çuditshme premtimesh, premtojmë fëmijët që nuk do bëjmë më gabime, do sillen më mirë, do dëgjojmë mamin, do dëgjojmë babin. Sa vjen data 1 harrojnë të gjithë. Sa hapin ato dhuratat po shpemës është pse vetëm fëmijët kur e bëjnë të mëdhenj, jo më fëmijët. Po mirë për mirë. Mendoj që festat e fundvitit janë veshur gjithmonë me një magji, e cila ka patur patjetër po magji që zgjat shumë pak, e kupton? Magji duke filluar që nga babagjyshi, që nga ideja e të shënurit. Ne kemi nisur me gënjeshtër, pra. Është nisur, po. Është nisur me gënjeshtër. Është një festë gënjeshtër. Valbon kemi babagjyshin. Nuk sollo dhurata po. Po kemi babagjysh gënjeshtër si festë. Në fakt kape pyetjen, trajtove gjën më Erioni ta bëj këtë gjë edhe prandaj. Po. Si ta gjë fare e tha. Po ta vëm re, do të thënë në raport edhe me unë flas për brezin tim. Dikur i gëzonim shumë, ndoshta dinim ta çmonim dha dhuratën që merrnim, ndërsa tani të paturit me shumicë dhe të shpeshta kanë humbur sensin dhe dhurata dhe pjesa materiale
është bërë shumë konsumatore gjëja dhe dhuratave, shof ke fëmijët. Kemi të gjithë një për kushurin që e merr atë gjën për momentin. 10 sekonda. Por nuk surprizohen më që po i bën dhuratë, e dia i që ti do t'i bësh dhuratë, kupton? Jo, është lekut që ka humbë vlerën. Më jo, se leku... Po sasia e tepër të shbën interesin. Ne qasemi tek pjesa edukimit, mënyra se si jemi pak abuziv, sa qymë që t'ja plotësojmë fëmis të gjitha gjërat, dhe harrojmë që ato... Po edhe atë që tha Albana, që e gjithë festa është një gënjeshtër, sepse me qënë se babagjyshi nuk ekziston dhe ka nisur si një gënjeshtër, ndoshta dhe ne këtë tis magjie që është blesur e gjithë festa, është kështu si utim, si kur shkon aty ka ato piramidat e Egyptit që të hedhin hi syve ata sy bardhët, e kupton? Është një shprehje madhe që diçka e mirë do vi, do ndodhe dhe ti do bësh një njeri më i mirë. Po ti një njeri më i mirë bëhesh në atë moment që vendos ti. Në atë minutë që ti e mendon, vepron, sepse nuk mund t'jetë mirësia edhe veprimet e larta edhe përmirësuese për veten tënde, por dhe për komunitetin me afat kohor. Do bëhem në janar, nuk përcaktohet në këtë formë mendoj. Nëse i vendos safate apo limite mirësisë dhe asaj që ti do bësh, e zhbën. Pra edhe kur i ngrem ato dollit që themi dëgjot kishe mami do bësh më mirë këtë vit, ë? Duhet ndaj diçka. Kjo është një manipulim i babagjyshit vitit të ri si term, sepse lindin periudhën ateiste bolshevike, e cila nuk ka lidhje fare me një babagjysh të vitit të ri. Tu kemi të bëjmë me Santa Claus, që është Shën Nikolla, me datën 6, i cili është edhe... Ai që shpërnda dhuratat. Që dhuratat e fëmijëve këto. Por, në vendet ateiste dhe në vendet të cilat u hoq si tek ne feja, u kthye që për të zëvendësuar me babagjyshin e vitit të ri. Normalisht po flasim për një doktrinë 2000 vjeçare. E qartë. Dhe këtu ka të bëjë ajo që thua me gënjeshtrën, se ti pavarësisht se nuk është se ka ndonjë gjë të keqe që fëmia tritet me këtë simbolikën e gjërave të bukura e këto, po jo pa kuptim, se gjithçka e ka një kuptim dhe një histori. Po ti marrim anën pozitive kësaj gjës, dhe s'kemi pse doja ta ndaja. Tani ato baklavane keni taksur mendjen që ta provoni pak? Kam njohur që po e shoh, po thosh. Po jo, po nuk është për zbukurim ajo hahet, Klodi. Se ka ardhur nga Kosova, të ftoj ta hash pak nga firma Pasha baklava turke. Po, gëzuar dhe një vit sa më i mbar. Qofshi të ëmbël. Po, të ëmbël dhe ju, me stika ajo shijon. Mua më pëlqen shumë baklavaja me stike. Dhe qofshi të butë si peta i baklavas. Po ne pse s'ta kanë sjellë apo, se ka satuar. Po se ne kemi akoma. Qofshi të butë ka Klodi si peta e baklavas. Jo ashtu se na shtypin. Po pra, Ornella jo një shbeti të butë. Duhet i qikë. Uji, do më thënë, s'ka gjë që e shtyp, ku gjem vrim, qanë, ikën, kalon, kështu që bëhu si uji ti edhe do shtyp. Bëhu si Klodi. Do më thënë, në 2026-ën, ju mendoni se Shqipëria dhe shqiptarët nuk do të gënjejnë kaq shumë, Këtë se marim do të për. Nuk do të jetë 2026 një vit gënjeshtras. Unë mendoj se në politik do të ketë një lloj shkundje kështu të mirë, domethënë. Ka filluar shkundja. Ka filluar shkundja. Pra, gënjeshtarët do të largohen dhe do të qëndrojnë kush. Do vinë ca gënjeshtare edhe më të mëdhenj. Do vinë ca gënjeshtare edhe më të mëdhenj. Nuk janë pilotët e traskapitur. Po, mendoj që për të mos e marrë vetëm në kontekst negativ që janë gënjeshtra, për ta parë në një formë tjetër, është edhe një mënyrë shumë e mirë që njerëzit në kohë të vështira si këto, të japin vetes pak energji, pak frymëzim, një dëshirë për të përmbajtur, ndoshta për të vënë aty në vit ca ëndra, disa synime, sepse jeta e shpejtë. Mendon ti se Shqipëria vazhdon të jetë akoma një vend ëndrash? Çfarë mund të realizosh më në Shqipëri, për shembull, një çiftëri, çfarë mund të realizoj më në, çfarë pret një çiftëri në 2026 në Valbon? Çfarë mund të presi? Mbase pret fillim. Ja se ti nuk le fshat të Shqipërisë pa bredhur. Sa rini shikon atje ti? Mendoj që si fillim një herë një çiftëri në përfshatra ku shkon duhet të Albana. ketë dashurinë, Ornella. Se ekziston ky koncept?
përderisa ka ekzistuar dhe është forma që i lidh dy njerëz ekziston. Mënyra se si tash mua duket dashuria gënjeshtër më e madhe tani. Po, është e vërtetë. Po pra, Ornela tha nga t'ja nisin. Babagjyshi s'është gënjeshtër. Duhet t'ja nisin nga dashuria si fillim. Po çfarë dashurie këtu gjithë kanë më mirë për lekë ti Albana. Ky është problemi dhe kjo është baza. Po prandaj pjesa më e madhe fatkeqësisht duhet thënë që janë bërë 1 në 2 psikolog, 1 në 2 me probleme. Unë shkrim në një kërton dashuria jetës time, dashuria, ne dim që e ka të dashurin që këtë shpërndar, për shembull. Pak te, pak ande, pak virtualitet, jo, pak... nuk po them se s'ka vënd, ka vënd për shumë dashuri, po... Përndështrimi është dhe kjo, varet si e mendon, çdo njeri e mendon. Ne nuk po flasim me patjetër për një dashuri e cila të zgjas në përjetësire, koncepti viktorian, derisa vdekja në ndaj përjetësia të tjerë. Po për aq kohë sa të jenë, baza të jetë qofte edhe me një mik, edhe me një shok. Unë vitin e ri e mendoj më falë se në pleva. S'kemi më. Unë e mendoj ndryshe. Unë e mendoj vitin e ri, nuk e mendoj gënjeshtër, apo unë e mendoj komplet ndryshe. Mendoj është momenti për t'u afruar dhe me njerëzit e afërt, se jeta është bërë kaq e shpejt, do me thënë çdo ditë jemi në luftë, me gjithë problematikat që sapo dhe përmendëm. Jetojmë në Shqipëri, kemi vështirësi, dhe ne harojmë njerëzit e dashur. Dhe unë vitin e ri e mendoj si festa për t'u rikthyer, për t'u bashkuar me njerëzit e dashur, me prindrit, me të afërt, po ta mbani më dhe më përpara, duke qenë se shumica e të afërmve jetonin jashtë, ishte viti i ri që na mblidhte. Unë për shembull që jetoj në përmet, në një qytet të vogël, gjithmonë kthehesha me mall dhe kthehem akoma, dhe unë çdo vit shkoj aty te prindrit e mi dhe mblidhen me njerëzit e mi të dashur, të cilët gjatë gjithë vitit nuk kam pasur kohë t'i takoj. Dhe unë e shoh vitin e ri pak më ndryshe. Shoh momenti, është e vërtetë që dashuri, duhet të falim gjithë vitin, duhet të jemi njerëz të mirë, po është gjë e mirë që ka një moment që në realisht e kujtojmë edhe kthehemi te njerëzit tanë. Janë ca rituale, në fakt që njerëzit i bëjnë nostalgjik dhe emocional. Nuk e mendoj as gënjeshtër, as premtim. Njeriu, le ta mendojmë që ai duam ta gënjejmë veten, mi që është data 31 ta gënjejmë veten. Ka njerëz që nuk e gënjejnë veten gjithë viti, nuk e kanë vendosur, ndoshta edhe i ndihmon ajo data 1. Po përqafimet Kloda, janë të sinqerta që shkëmbejmë atë natë. Sidomos kur vinë ato, bëhen ato 4-0-t. Ne bëjmë gëzuar, përqafohemi, a janë të sinqerta ato përqafime? Tek disa jo, por që pak rëndësi ka, do më thënë, them, se cili ka të vetën, unë di që atë përqafim që mund të jap gjithkujt që kam aty, do më thënë e jap se e ndjej. Pastaj se si e... Ti Klod, përqafon një person që nuk t'jep energji? Të ndodh ta përqafosh? Dëgjoj. Vështirë që se unë e kam shumë të vështirë, për shembull, një person që s'më unë kam të vështirë të refuzoj dikë për shembull që mos i jap një përqafim. Sepse them mbase, ai mund të jetë një person që nuk di të japë një përqafim, mund të ketë një energji të tillë sepse diçka në të kaluarën e tij ka ndodhur që i është i tillë, sepse të tërë ne brenda. Dhe mbas ai përqafimi im do bëj që aty të reflektojë dhe të ndryshojë. Se ka dhe njerëz që nuk puthin kurrë për shembull. Po dëgjoj. Ornela ka për gjë tjetër, ka ca njerëz që japin energji të keqe. Po edhe nuk puthin kurrë. Jo. Shumë ka dhe njerëz që thonë unë nuk puth asnjëherë. Po ç'është kjo domethënë nuk puth asnjëherë? Atëherë. Po edhe puthja është Ornela ka njerëz të cilët edhe në marrëdhënie shumë të afërta, ata kanë probleme të theksuar me të shprehurit të dashurisë në forma të saktuara. Pra, këto puthje përqafime, dhe kjo është rezultati drejt për drejt edhe nga studimet të ndryshme i mungesës së dashurisë të afirmuar në familje si fillim. Mënyra se si të kanë rritur, si të kanë dashur dhe si të kanë edukuar me ndjenjën e dashurisë. Jam shumë dakord dhe kam vërtetuar atë që tha Klodi. Unë jam rritur një njeri me shumë vëmendje për kushtim dhe shumë dashuri, po ashtu edhe fizike, në prekje të përqafime, dhe kam patur në një kam qenë dikur prezente në një vend pune ku njerëzit që vinin në fakt ishin të shtresave të larta të shoqërisë, por shumë të ftohtë. Edhe teksa depërtoja më tepër tek ta, dilnin që problemet i kishin shumë herë më të thella, nga sa mund të mendonim ne apo fasada e tyre. Edhe nëse ti qaseshe pozitivisht, apo me një përqafim, apo ta bëje ti hapin e para, ajo që merri në këmbim ishte një dashurie shumë fishuar. Thjesht ata kanë
ca norma të caktuara, ndoshta një mur që i është imponuar me kohën dhe me vitet. Megjithatë, të shpërndash mirësi është në të mirën tënde në fundit, sepse nëse komuniteti apo qoftë të kolegët e tu, njerëzit e tu janë të lumtur, jeni të gjithë mirë. Tani, sa fela baklava, se ja bëra pyetje edhe panelit të parë, sa fela baklava duhet ham? Sa të kemi fuqi. Sa të kemi fuqi, ti futemi, është e mirë. Kjo ishte shumë e mirë. Është e mirë. Tani, kjo sigurisht, si e thonë, si gjërat e mira... Sikur të kishim dhe pak akullore, duhesh e qi. Do t'i themi pashatur. Si çdo gjë e mirë është e dëmshme për shëndetin. Jo më Klodi, jo tani po. Dëgjo. Pse më Klod? Jo më, unë do më thënë, tek pjesa e ushqimit jam shumë strikt, jam, do më thënë, mbase nuk di çfarë blejmë pazar, sepse si i ka rrit tjetri, por unë di çfarë fus brenda në stomakun tim. As njerë se di, as ato që fut brenda stomakun. Një sekond pra. Di se sa fus dhe çfarë fus. A kupton? Se sa po çfarë? Po mirë pra, se çaj ka hedhur ai atje, unë nuk di gjë, por di që aty që marr presupozohet që besoj dhe shkoj marrë, do më thënë, nuk blej 1 kile domate, po themi që kushton 500 lek, po vete blej gjys kile domate që kushton 3000 lek, që në thonjza, do më thënë, nëse ka të çmim, presupozohet që është një farë si Dëgjo, atëherë, nëse patjetër, nëse ti ke një çik njohuri në gatim dhe në ditë, pra ditë i kuptosh gjërat, kush është cilësore dhe kush jo. Hapë tim tjetër, Klodit, lutem se do filloj tani duhet ekonomi për këtë, duhet ajo, duhet jo. Se tani... Atëhere, nëse do vi momenti që të vesh tek njëri që ka një përparse të bardhë, që ka marruar një doktoratur, dhe thot, dëgjo dashur, thot, ti thot, ke këtë lloj mënyrë jetese aktualisht. Dhe nëse vazhdon me këtë lloj mënyrë jetese, të cilën thot, ti pi dhe cigaren që të kushton kaq, thot, ke një muaj jetë kohë. Por nëse ti thot, ndryshon mënyrën e jetesës, do marrësh këtë lloj ushqime, të cilën ka kosto më të lartë, probabiliteti që ti jetosh më gjatë është më i lartë. Çfarë do bësh? Do i gjesh mënyrën që ti blesh këto gjëra? Do i gjesh apo s'do i gjesh? Varet sa e madhe është dilema në jetë. Do i gjesh apo s'do i gjesh që ti jetosh? Po ka shumë njerëz të cilët për shembull me që përmendet cigaren apo një lifestyle të caktuar që ata e kanë ndërtuar në bazë të disa kritereve të jetës së tyre apo momenteve. Për mua nuk e kanë ndryshuar, nuk e kanë lënë për shembull cigaren edhe sepse nuk e duan veten e tyre. Për mua shumë e thjeshtë, domethënë është një njerëz domethënë që unë them, nëse unë di që ky alkooli mua më shkatron qelizat e mira dhe më ndez qelizat kancerogene dhe vazhdoj e marë, do të thotë se... Po pikërisht pra... Tani po vjen viti i ri tani, lërini këto, lërini diskutimet... Unë se po dalë po prapë tek baklavaja. Ti ju thoni gjepni. Ore baba gjysh më grinda vec dhe më helti nuk kemi parë tani. Unë duhet të them kaq. Festa është 365 ditë, nuk është 31 dhjetor. Pra, nëse... Ore Klodi, po qa ke me goca ti, fusi nga i Muzharo, ka dalë Muzharo në mod. Nuk e di qa është Muzharo fare. Ja ku e ke super farmacistën ti thot edhe qa efekte shka Muzharo, kam fillu. Nga 1 janari 2025-ës deri më sot, unë dhe ne këtu jemi njerëz me fat dhe të privilegjuar që jetuam. Se qfar u realizua, qfar nuk u realizua, shkoj. A kupton? Tani, shkoj pak e penaltit. Me 31 dhjetor, unë di që tavolina mund tjetë plot, por askush nuk më detyron që këtë stomaku që kam kaq ta mbush kaq. Mund do ha dhe nesër dhe pas nesër nëse do zgjohem. Bravo. Kaq. Ja, kjo është një këshill e moshur Balbona. Penaltia. Një këshill që askush nuk do zbatoj, por s'ka gjë, unë kam për detyrë ta hedh një fjalë. Po, që po diskutoheshin këtu ta ndahen në 3 gjëra. Personalisht sa festuam edhe Krishtlindjen dje. Po. Me atë rast i uroj gjithë krishterët e Shqipërisë gëzuar. Dhe një nga mesazhet të bukura, do me thoni ishte ai reflektimi i kryebiskopit që për më shumë shpirt të pastruar, për më shumë dashuri, më shumë mendje për njëri tjetrin dhe pra njerëzve në nevojë për të cilët si shoqëri komunitare, po citojnë pak në mënyrë të përgjithshme nga mesazhi i tij, pra se jemi qenie komunitare. Kishte shumë besimtar apo një pjesë e mirë e besimtarëve kishin braktisur kishën? Jo. Kishte shumë. Madje do të themi gjë Balbona. Tirana plot. T'ju them një gjë që prej vitesh njerëzit janë në kërkim të një paqe të brendshme. Po, se s'po i gjen gjë kundi, shumë e vërtetë. Nëse ne nuk realizojmë të paqen e brendshme, nuk mund ta japi asnjë gjë nga jashtë. Shumë e vërtetë. Kështu që e gjithë kjo gjëja. Kjo ti pëlqeu kjo? Dëgjoj, e di pse më pëlqeu. Njeriu me shpirtin e tij, në çfarë do lloj Plot, se jemi në penallti. I them njëri vetëm kaq. Po. Nëse vezën e thyn jashtë, e skuqe ha.
kaq. Por kur veza thyhet nga brenda, çka ndodh? Del zogu. Vjen jashtë një jetë. Pra njëta gjë dhe kjo, nëse ti e lind nga brenda dashurin për veten tënde, motivimin për veten tënde, kujdesin për veten tënde, automatikisht ti je aq i fortë, ke kaq shumë për të dhënë edhe tek të tjerët. Okej. Kjo ishte penalltia jote apo tjetër? Okej. Albana? Kjo ishte corner. Çdo ditë është momenti i duhur dhe ideal që secili prej nesh ti jap vetes atë që mendon që meriton, qoftë ajo më e mira dhe në këtë formë. Ti se kishe gënjur vetëm duket. Jo, nuk gënjej në parim, nuk më pëlqen shumë. Më pëlqen e vërteta edhe nëse nuk është fort e mirë, do ta shkruaj aty dhe do ta pranoj. Kështu që do bëhet një e vërtet ndoshta e madhe, por të paktën nuk është gënjeshtër. Ndoshta mund të jetë pak më e dhimbshme, po nuk është iluzion. Okej, Sotir? Duke qenë se dhe unë jam besimtare ortodokse dhe praktikante, që shkoj çdo të diel në kish, do ta mbyll me diçka lidhje me besimin dhe do doja të thosha të gjithë njerëzve, bëuni sa më pozitiv, falni sa më shumë dashuri, bëni mirë gjatë gjithë jetës suaj, sepse Zoti ju a kthe në mënyra që ju as nuk i prisni. Bravo, shumë e vërtet. Penaltia, Klod? Shumë i fortë si mesazh. Unë them gjithmonë që është egoizëm pozitiv të vesh veten tënde në radh parë, të kujdesesh për veten tënde dhe pastaj për njerëzit që ke përreth. Sa nga 1/3 e baklavas një shembull i mirë në momentin sa nga 1/3 apo e pas ka mbaruar. Ashtu ë. Kjo është shumë e vërtetë, po unë do ta sjell me një tjetër në thelbë një gjë. Tek shumë këto. S'ka më kohë, se jemi në fund. Ishte mesazhi, po? Që siç na thon dhe Etrit në këtë rast për referohem grupiskopit që një i verbër nuk mund të udhëheqë një të verbër tjetër, sepse ndryshe do bien gremin. Kështu që ka të bëjë nëse si jemi vetë në rregull, nuk kemi si jemi të gjindemi mikut, familjes dhe gjithçkaje. Kështu që të shpresojmë që të kemi të gjithë këtu sa jemi dhe për gjithë shqiptarët një vit të mbar. Faleminderit. Dhe një adoleshencë sa më paqësore, domethënë. Kemi kështu ndeshjen me të vërtetat dhe gënjeshtrat e 2025-s, të shohim nëse 2026 nuk do të na gënjej ai vetë neve, sepse këtë nuk do e donim, të paktën edhe politikanët mos na gënjejnë kaq shumë sa na gënjyen në 2025. Ata e kemi në dorë vetë. Ata nuk kanë afat. Ata s'kan afat. Faktikisht i ka fituar zgjedhje për 4 vjet, ke të drejtë. Mirë, shkojmë në publicitet dhe takohemi menjëherë në rubrikën e radhës.